Po kam shumë nostalgji sa herë që vi këtu, edhe ka qenë një nga projektet që kam e kemi bërë me shumë dashuri në Bashkinë e Tiranës. Në njëherë thonë që këpucari këpucët e vetë i rregullon të fundit fare. Kështu që tani kam mbaruar me çerdhen, kopshtin, 4 vjeçaren filloren, 20 vjetorin që tani quhet dora distria që ka qenë 9 vjeçare ose 8 vjeçare asaj kohe dhe tani kam mbrit tek samifrashe që gjimnazim. Por pse them këtë? Këto lloj stacionesh nuk janë vetëm stacione fizike që unë kam kaluar në jetën time, ose disa prej jush keni kaluar në Tiranë apo në qytete të tjera. Secili prej tyre nuk është vetëm një GPS location. Është lidhur edhe me një mori emocionesh, me shoqëri, me njerëz që ke takuar, me përkujtime të ndoshta gjërave trishta apo të gëzuara dhe në një farë mënyrë të kthehen edhe në stacionet e tua mendore. Dhe këtu marr spunto nga historia e Megit. Sa pak ne vlerësojmë shëndetin mendor. Dhe po e flisim edhe në një digjest tjetër që isha me Jonidën me Mirelën tek një tjetër shkollë e re. Dhe ajo që po më habit është që dhe që po më gëzon është që gjithmonë më shumë kemi filluar të flasim për këtë gjë. Se më parë ka qenë tabu. Dhe ajo atë po thoshim edhe tek servet e maçi, kur dikush smurë dhe i dhëm stomaku ose i dhëm një tjetër organ, veshka, këmbët, mund të plagosur diku, i thua të shkuara. Kur dikush i dhëm një tjetër organ, që quhet truri, ti thu që ka çmen. Do thotë që stigma është shumë e madhe në këtë. Pra, ne fillimisht duhet të pranojmë njëherë që edhe të punojmë që të heqim stigmën. Dhe pastaj dhe të pranojmë që ta trajtojmë siç trajtohet çdo organ tjetër. Pra, ka një mënyrë si trajtohet organi që quhet tru, siç ka një mënyrë si trajtohet organi që quhet zemër, stomak, zor apo gjymtyr. Kështu që për gjitha këto arsye do isha shumë interesuar që ne të kishim një propozim nga ty. Ne kemi bërë një thirrje për projekte, sot është lançuar në datë 8 dhjetor, doja shumë që ne të kishim një propozim tillë. Dhe ajo që unë propozoj gjithmonë në këtë situata, është që ti fillon njëherë me një pilot. Dhe fillon njëherë me disa koste çik më modeste. Pra, unë preferoj gjithmonë të shoh më shumë shpenzime që bën për të bërë aktivitete, sesa për të paguar qira, për të paguar transport, se shoh që është më dobishme që ndarka e përdorur për më shumë aktivitete dhe lidhje me njerëz. Dhe fjala vjen, ne sapo hapim një qendër sociale fantastike në kombinat, me ambiente pafund, pra edhe me dhoma, edhe me salla që mund të përdoren. Ose fjala vjen, atë rrethin dhe atë fishbowlin, mund ta marrësh këtë, lidhesh me rindin dhe ti thua, unë do përdora ambientet publike, sigurisht duke ruajtur privatësinë e njerëzve, duke le të themi prenotuar orën, por ama të gjithë fondet do ta vënë në përdorim të këtyre trajnimeve ose të këtyre le të themi ushtrimeve apo kohës cilësore dhe pastaj disa njerëz mund të kenë nevojë për një ndihmë më të specializuar. Kështu që çështja është nëse ti e kthen krizën në mundësi. Pra, tërmeti u kthye në një mundësi nga krizë për të bërë gjithë ambientet të reja. Pandemia u kthye në një mundësi për kompani si Zoom apo si shumë le të themi gjetje teknologjike përfshirë muzeet virtual që i dha njerëzve një dimension komplet tjetër. Madje rriti edhe eficiencën, se një nga gjërat që gocat nuk thon është që ne këtë vit kemi buxhetin më të lartë ndonjëherë të Bashkisë Tiranës. Jo prej dëshirës, prej aftësisë. Dhe eficienca ndodhi për gjëra komplet banale të tipit nga që shumica njerëzve ishin në karantinë, fluksi i njerëzve që thonë jam këtu ke zyrat, kaloj çik për i kafe, thjesht nuk ekzistonte më dhe njerëzit ishin më eficient duke punuar në zyrë. Edhe kësaj pati më shumë zhvillim qyteti, pati më shumë të ardhura bashkia. Kështu që më vjen mirë që disa nga këto nocione për cilat ne bullojmë njëri tjetrin, se çuni i mamit dhe çuni i babit është vetëm më i mirë i klasës, është vetëm më i fortë, është vetëm më i fuqishëm, vetëm ai bën gola. Duhet të qetësohemi pak. Jeta ka humbje, jeta ka fitore, na merr na përplas, na ngre. Kështu që më vjen shumë mirë që e dëgjoj këtë. Edhe do doja që përveç le të themi financimit për projekte të tilla, ne do duhet ndoshta të bëjmë edhe një sër trajnimesh. Edhe për psikologët e shkollave. Unë nuk e di kur ka qenë era fundit që ata kanë marrë le të themi një specializim pak më të lartë. Dhe ne në fakt priremi të flasim vetëm me superlativa, duke mos kuptuar që njerëzit normal nuk janë vetëm winners, vetëm fitimtar. Kanë hone ku hipin e bien, kështu që të inkurajoj që të na dorëzosh një aplikim. Ku është afati mbyllës? Se mësuam që sot është hapur. Deri në 9 janar është kjo thirrje e parë. Kështu që të lutem nxito, edhe unë do thosha fillo me diçka pak më modeste, pra të thuash që do ta bëj në 300 shkollat e Tiranës, edhe ti vetë kupton. Pra unë sot kam pasur 22 gjëra për të bërë dhe prapë them se s'ka dita 48 orë. Kështu që fillo me 3, 4, 5 sa ke, le të themi, gishtat e një dore,
dhe pastaj atë e shfrytëzojmë si një pilot që ne mund ta kthejmë në një trend të të folurit për shëndetin mendor, të të kërkuarit ndihmë. Mua më trishtoi shumë, nuk e di pse e përjetova, ndoshta nga që kam bërë universitetin në Michigan, po e përjetova shumë keq atë historinë në Michigan, sepse ai djali përpara se të kryente atë akt të vrasjes së nxënësve në shkollë, i kishte dhënë të gjitha shenjat. Dhe përveç mësuesës kujdestare, të gjithë refuzuan të lexonin shenjat. Dhe mbi gjithë refuzuan të lexonin shenjat prindrit e vet. Po ja, mas nuk bën çuni këto gjëra, ndërkohë që ai e shkruante aty, nuk po i ndaloi thotë tsunamin e mendimeve që kam kokë. Dhe gjithë karikaturat i kishte me automatik dhe shokët e klasës të pikturuar që të shtrirën tokë me gjak. Dhe ti thua, e, më falë, për një shenjë tillë, do të ishim marrë mos ta lexosh. Që, do më thënë, a i pa tjetër që ishte vrasësi, po a ishte edhe pak viktima? Pra një diku që thjesht nuk përbaloj do të presion, së do mos mbas kohës Covidit e në Shqipëri dhe mbas kohës tërmetit. Që me zepres që ta shofë dhe pastaj ndoshta i bëjmë një analizë kur mbaroj raundi i parë, qa funksionoj, qa s'funksionoj, dhe të shojmë se si mund në bashkohen edhe gjithë shkollat e tjera. Ju ndoj që të një pjesë të fjallës zotit Veliaj të ndërruar shikues.